Në 7 shtator 2028, Evis Berberi, sot drejtori i ARSH, i blen Walter Begajt kompanin B-Val NG 10 me NIPT L7-2205-042F për 100.000 lek. Kompania e themeluar në tetor 2017, kishte edhe kasi objekt studim, projektim, mbikëqyrje dhe kolaudim objektesh ndërtimore e të tjerë. Një muaj më pas, Berberi ndryshon emrin kompanis nga B-Val NG 10 në DAAM. Walter Begajt dhe Evis Berberi kanë punuar bashkë dhe administronin disa kompani supervizimi punimesh, përfshirë DAM dhe B-Val Engineering SHPK, me emër të ndryshuar në Net Group, përfituese të parave publike nga Agjencia e Eficiencës e Energjisë, që drejtoi po nga Evis Berberi. Ky dokument tregon se Berberi në vitin 2019 ishte administratori njërës kompani dhe drejtues teknik i tjetrës. 5 muaj më vonë, më 31 janar 2019, Evis Berberi ashet kompanin Brunilda Bullit për 500.000 euro, një lëvizje klasike kjo pas trimi parash, kontrata fiktive, falsifikime e të tjerë. Nga bilancet e kompanisë së re, rezulton se fitimi në vitin 2018, pra disa muaj pas themelimit, është 120.000 euro. Nëse fitimi vjetor ishte 120.000 euro, si ka mundësi që Walter Begajt e shet kompaninë për 100.000 lek shokut të tij, i cili e shet më pas shoqe Brunildës për 500.000 euro, ku i mori Brunilda Bulli 500.000 euro për të blerë kompaninë. Evis Berberi hodhi 100.000 lek dhe si me magji pas 5 muajsh fitoi 500.000 euro. Për këtë drejtoria për parandalimin e pastrimit të parave, duhet të urumtoj nëse ka në botë një kompani që tritet 500 herë për 5 muaj, nëse nuk ka, të paktën të njihet ky rekord Berberit. Berberi ndërmori këtë lëvizje fiktive edhe për një arsye tjetër, pasi do të emëroi drejtori i Agjencisë së Eficiencës së Energjisë, si dhe koordinatori i projektit për punimet, që u zhvillua në Spitalin e Ri Rajonal Memorial në Fier, para se të bëjë drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar në qershor 2021. Po, a kryente vërtet ndonjë aktivitet kompania D AM, çfarë del në librat e shitjes dhe blerjes së kompanisë kur drejtohej nga Berberi? Aventura nuk mbaron këtu. Më 23 dhjetor 2021, Brunilda Bulli ia shet sërish kompaninë shokut e Evis Berberit, Walter Begajt, tashmë për rreth 2 milion euro. Për vitin 2021, deklarohet një fitim prej 400.000 eurosh, duke të i kaluar edhe kompanitë më të mëdha të ndërtimit në vend. Një muaj më vonë, Ervis Lami vendohet dhe ia shet sërish kompaninë DAM, Walter Begajt, me mbarimin e sagës së shitbljerjes, bëfas fitimet e kompanisë për gjysmonë, edhe pse logjikisht duhet të rriteshin. Ka dyshime të arsyeshme bazuar në prova se kompania është e Evis Berberit, ndërsa ka përdorur shokët dhe shoqet e tij për ta kamufluar, për të evituar formalisht konfliktin e interesit, por gjithsesi, pastrimi i parave mbetet. Kompania e Berberit merr para nga ARSH-ja e Berberit. Kemi të bëjmë me fakte të mirëfillta penale. Kompania Dame e Berberit, kamufluar me shokun e tij Walter Begajt, ka marr para nga ARSH-ja që drejtohet nga Evis Berberi. Parat Dam nuk i ka marr duke fituar drejt për drejt tendera nga Berberi, por si nën kontraktore e kompanive për zbatimin e kontratave me ARSH-n. Ndërkaq, në gusht 2017, Walter Begajt themelon kompaninë B-Val Engineering, me objekt të njëjtë si kompania Dam B-Val Engineering, ndryshon emër në Net Group. Evis Berberi ka punuar për kompaninë Net Group, si dhe ka qenë përfaqësues i saj, madje edhe gjatë kohës kur ishte drejtori i Agjencisë së Eficiencës së Energjisë. Net Group ka marrë 233 tendera publik me vlerë miliona euro. Në 10 nëntor të vitit 2021, Evis Berberi shpall pikërisht kompaninë e grupit të tij Net Group, fituese të tenderit me vlerë 150.000 euro për mbikëqyrjen e punimeve të lotit 7 të UNAZ-s së Tiranës. Evis Berberi ka firmosur për kompaninë e grupit të tij Net Group edhe 4 tendera të tjerë me vlerë rreth 1.5 milion për supervizim për mirëmbajtjen me performancë të segmenteve rrugore. 3 nga 4 tenderat janë me flamur të kuq korrupsioni. Nga ana tjetër, kompania Hill International, e regjistruar në Holandë me pronar të fshehur, ka fituar kontratën nga ARSH-ja në drejtimin e Berberit për mbikëqyrjen e punimeve për tunelin e Llogaras. Hill International ka nënkontraktuar pikërisht kompaninë Net Group të grupit të Evis Berberit për zbatuar kontratën me ARSH-n, duke qartë se dy shokët, Evis Berberi dhe Walter Bega, kanë përdorur një kompani në Holand për të kaluar parat publike te kompania e tyre Net Group, duke shpërdoruar detyrën Evis Berberi si dhe duke zbatuar një skem korrupsioni. Afera me Agjencinë e Eficiencës së Energjisë. Net Group ka përfituar nga licenca, leje dhe para nga Agjencia e Eficiencës së Energjisë, në një kohë kur Berberi drejtonte agjencinë, por ishte edhe drejtues teknik i kompanisë. Agjencia e Eficiencës së Energjisë i ka dhënë Net Group licencën për auditimin energjetik të ndërtesave. Çdo pallat i ri që ndërtohet apo çdo ndërtesë ekzistuese që rikonstruktohet duhet më parë të marrë certifikatën nga audituesit e energjisë. Po gjatë kësaj kohe, Net Group ka marrë mbi
1 milion euro kontrata të drejtë për drejta nga Agjencia e Energjisë. Faktet tregojnë se Evis Berberi ka përdorur organet publike e Agjencisë Eficiencës në Energji dhe Arrëshën si drejtues, duke kaluar parat publike në xhepat e tij përmes kompanive të tij DAM dhe sidomos Net Group. Çfarë pasurie të fshehur dhe të deklaruar ka Evis Berberi dhe si e ka justifikuar? Ku i ka investuar parat publike në pasuri të paluajtshme offshore, parajsa fiskale apo i ka lënë në bigjoz? A kanë transaksione DAM dhe Net Group me kompaninë ndërtimi që marrin miliona euro nga Arrëshoja, a cili segment kriminal me urdhra Evis Berberi për shpallur fituesit e tenderave të rrugëve dhe supervizimit, apo shtohet dosje në ambasadat e huaja si një pupac dhe çirak i padronëve të krimit organizuar dhe korrupsionit, sa është kafja që padronët e krimit i japin Berberit për çdo tender që i diktojnë fituesin? Vion, marr nga Prapaskena. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.